Domethonë me, me, një, me, me, me pranue vetveten se ke të meta. Hm? Me pranu vetveten që jam me të meta, unë o vllavia. Po jam njeri. Gabova, po unë gaboj edhe unë. Apo? Nuk e di tani sen, po nuk e di, unë nuk jam perfekt. A kupton? Pra, nuk po thon vetëm me fjalë, me thonë se jam perfekt, ndërsa shpirti jot atje, a kupton, e qun vetveten sikur ma i miri absolut, a kupton, ijadhen billah. Jo, njeriu në vetveten e tij duhet me ditë se unë kam të meta. Kam probleme, 100 të meta, 100 probleme. Pa Allah azze ve xhel na mbulon. Men dhanna annahu kamil falan yuslih nafsahu. Kush mendon se unë jam i plot, thot nuk ka mundësi me rregullu vetveten. Fel mu'minu dauman yuraqibu qalbahu wa yuhasibaha. Besimtari gjithëherë e mbikëqyr thot zemrën e tij. Ha? E mbikëqyr zemrën e tij, thot edhe llogarit. E ban llogari.